Talenti thyen barierat, 22 vjeçari nga Kosova bën vepra arti me këmbë. Dashuria për artin ndonjëherë te i kalon çdo kufi. Ky është rasti i Arion Kresniqit, 22 vjeçari nga Malisheva që ka sfiduar çdo vështirësi me të cilën e ka përballur jeta. Arioni ka lindur pa duar, por kjo nuk e ka ndalur të zhvilloj pasionin e ti për pikturën. A i ka filluar që në moshtë të vogël të shfaq talentin e ti dhe pikturat i dërgon i ashtetit për t'i shitur. Për pos artit, a i po diplomohet edhe në fakultetin e ekonomisë. Mbështetja më e madhe për Arionin ka qeni ati, cili pavarësisht vështirësive, shprehet se është krenar për të birin.